Ti e pagu, e pagoj energjinë elektrikë? Po. Vazhdo me paguën? Po. Ashtu. Është energjia elektrike një mall? Një mall dhe. Ashtu. Ndjehesh i pabarabartë kur ca të tjerë nuk e paguajnë? Shumë bile, të vjen edhe natë bile. Ashtu. Sepse ti i bie paguan dhe për ata që ke komshi dhe që se paguajnë energjinë elektrike. Po. Në qoftë se do e paguanin të gjithë, do ishte çmimi më i lirë? Shumë më lirë, sigurisht. Do ishte shteti më i fortë? Më i fortë. Me ato para që mblidhen, do bëheshin ca investime më shumë? Po. Ashtu. E gjithë kjo është shëndoshje ekonomike spotuen, se ato në para nuk janë para që zhyten ose humbasin. Janë para që kthehen prapë mbrapsht te populli me investime. Po normal me zotë. Në këtë mënyrë, edhe pabarazi nuk ka, edhe ti t'jesh informal, zotëria t'jet formal nuk ka, edhe t'jetoj me dy standarde që ti e rehat se s'paguan e lë energjinë gjithkohon takuar atje, ndërsa ky kursen edhe nga pensioni nga gjitha. Po. Edhe kjo nuk është e pranueshme. Edhe ne kemi më shumë mundësi t'i përgjigjemi qytetarëve me investime, me shkolla, me kopshte. Po. Se mirë ti qanë energjinë sot. Po. Por nuk di çfmi ke. Nesër i paç me jetë të tre. Nesër do fillosh të mendosh për kopshin e fëmis, për shkollën e fëmis, për punësimin e fëmis. Po ja kështu shkon kjo po. Kjo është shumë e drejtë më zotë ministri. Nëse e vjedhim shtetin që të gjithë, nuk arrin dot të mendosh as ti për fëmijët e tu dhe të gjithë bashk për fëmijët tanë. Kjo është shumë e drejtë. Fajta ka shteti që e la popullin kështu valla. Kur ti vet me gjithë këto hallë dhe probleme. Me shpirt po e kanë paguar. Kurse i edhe paguaje. Kanë një plakë 8 vjeçë. Tani si duket ty një vit peskaçe që mos paguaj. Është evonuar.